Nimai imi nën qinte tet ditet et, festa e bukur e njerëzve të punës. Në këtë gëzim të madh popullor, merë pjesë Shoku Ramizalia, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor dhe e udhëqës të tjerë të partisë dhe të shtetit. Manifestuesit i përshëndeti antari i Biros Politike dhe zëvendës kryetari i Këshillit Ministrave, Shoku Besnik Bekteshi. Në rastin e 1 majit, ditës së solidaritetit ndërkombëtar të punojësve, me lejonin që në emër të Komitetit Qendror të Partisë, të Këshillit Ministrave dhe të Këshillit Përgjithshëm të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, t'ju përshëndes dhe t'ju uroj nga zemra gëzuar festën. Populli shqiptar, vjen të ditë të shënuar me arritje të reja në të gjitha fushat e jetës. Optimiste i vendosur për çuar përpara në ndërtimin socialist të vendit, i bashkuar si kur në një herë rreth partisë, komitetit saj qendror me shokun e Ramiz Alia në krye. Maji si vjetëshëm përkon me 80 vjetorin e lindjes e udhëheqësit ton të lavdishëm, arkitektit të Shqipërisë re socialiste. Vepra madhështore e shokut Enver Hoxha është burim frymëzimi për brezat e sotëm e të ardhshëm. Partia, me shokun Ramiz Alia në krye, po e qonë për para dhe po e ngre gjithnjë më lartë veprën e pavdekshme të udhëheqësit ton të paharruar, shokut Enver Hoxha. Në këtë 1 maj, klasa punëtore, shtylle çelikt e partisë, vjen me fitore më të mëdha si flamurtare e mësimeve të Enver Hoxhës, luftëtare e zbatimit të vendimeve të Kongresit të 9 të partisë. Mendimi, zëri dhe forca e klasës punëtore ndjehen të fuqishme në çdo qelizë të shoqërisë sonë socialiste. Kra për kra klasës së saj mike, shatarësia kooperativiste punon e mobilizuar për rritjen e prodhimit bujqësor dhe blektoral, me zotimin të shkojë me suksese të reja në Kongresin e 6 të kooperativave bujqësore. Thank you.
rinë dhe të rejat mbajnë kudoherë nëzur flak në aksioneve revolucionare. Prezi të ri, partia i ka qelur të gjitha dyert të shkollave dhe të punës, të dijes dhe të progresit. Ndaj forca e fjales dhe veprës së saj, ndihet e fuqishme në tërë frontet e socializmit, kurinia i jepat dheut bukurinë e moshës. Si në të gjitha fushat e tjera, rritet dhe përparon edhe kultura socialiste, sepse e tërë jeta jonë është kulturë. Njerëzit e frontit kulturës dhe të artit vinë me frymëzimin që u kanë gjallur vendimet e plenumit të 5 të Komitetit Qendror të Partisë dhe fjale e shokut Ramiz Alia në këtë plenum. Ata luftojnë për një nivel më cilësor në art dhe kulturë. Populli dhe partia e duan rinin e vetë të fort e të përgatitur ushtarakisht, prashëgimtare të traditave të shkëlqyera luftarake të shqiptarit në shekuj. Për ne është e shtrenjtë çdo pëllëmbë atë dheu. Populli ynë mbështet fuqishëm luftrat e drejta të popujve e të proletariatit ndërkombëtar kundër shtypjes dhe shfrytëzimit kapitalist, kundër imperializmit amerikan dhe social-imperializmit sovjetik. Si gjithnjë, festat i bëjnë edhe më të bukura gëzimi i cilëtër i fëmijëve tanë. Edhe në këtë një maj, u shpreh fuqishëm uniteti i klasës punëtore dhe mbar popullit rreth partisë me shokun Ramiz Alia në krye, optimizmi për të ardhmen e sigurt e më të bukur ta dheut ton të dashur.